Përshëndetje dhe dashur nxënës. Unë jam mësuesja Gëzime dhe sot do të punojmë nga lënda edukatë qytetare, njësia mësimore, mjedisi në të cilën jetojmë, faqen 129. Fillimisht do t'ju pyes, çka është mjedisi? Kush e dëmton mjedisin? Pse është i rëndësishëm të mbahet pastër? Dhe si po dëmtohen vendet e gjelbruara? Mjedisi është çdo gjë rreth nesh, toka ku qëndrojmë, pemët në të cilat ulemi për të pushuar, uji në të cilin notojmë dhe me të cilin pastrojmë, dhe ajri të cilin e thithim. Një mjedis i pastër, një jetë e shëndetshme. Kushtet themelore për një jetë janë uji, ajri dhe ushqimi. Të gjitha këto vinë nga mjedisi jetësor, prandaj duhet kemi kujdes për ta mbajtur pastër dhe për të kujdesur për të. Duke u kujdesur për mjedisin, kujdesemi për shëndetin dhe për jetën tonë. Shkaktari kryesor për një mjedis jo të pastër është vetë njeriu. Prandaj edhe nga fotografia po shohim një ambient ku shoqëria është shumë e kujdesshme dhe një ambient ku shoqëria është e pakujdesshme. Nga kjo kuptojmë se ne jemi ata që ndotim natyrën tri mënyra. Ne ndotim ajrin, ujin dhe tokën. Ajrin ndotet nga tymi që lëshojnë ogjaqet e fabrikave, nga gazrat dhe pluhuri që lën pas makinat. Nga këto përzirje vim deri te smundjet të ndryshme. Ndotja mjedisit vjen edhe nga ndotja e ujit, e tokës dhe pyjeve. Ne duhet ta mbrojmë tokën që të mbijetoj. Ne kemi vetë në dorën tonë që të mbijetojmë apo jo. Ne po e shkatrojmë planetin. Mjedisi është pia jonë, të cilën duhet ta mbrojmë nga çdo kërcënim, qoftë edhe nga vetja jonë. Me zhvillimin e teknologjisë dhe të industrisë, mjedisi jetësor është edhe më shumë i rrezikuar. Nga fabrikat nuk ndotet vetëm ajri, por edhe uji, ku mbetjet industriale hidhen në lumenj. Përveç lumenjve, ndoten edhe ujrat nëntoksore që si pasoj shumë puse të ujit nuk mund t'i shfrytëzojmë për pije. Njerëzit duke ndërtuar për dite më shumë, po zën tokat pjellore dhe si përfaqet e gjelbruara. Prandaj po dëmtohet edhe gjelbrimi. Ne duhet jemi të kujdesshëm me që mjedisi ku jetojmë ka rëndësi të madhe për shëndetin tonë, ruajtja e mjedisit dhe kujdesi për ambientin do të thotë ruajtje dhe kujdes për shëndetin. Të dashur nxënës, detyrë shtëpie do të hartoni një plan se si do të ndikosh që të ruash mjedisin dhe përgjigjuni në pyetjet që i keni në libër, faqe 139. Faleminderit, shihemi në orën e radhës.